Unë e të gjoha sot, unë e të gjoha kërëmisi kërë ishte të kjo. Ju i bëtë një pyrje përse e përkët deklaratës Vucicit. Për një ishte të tërshme, jo për e kërëministë. Ishte për e njëri u që do të talet me shqiptarët. Vucicit e mërzitur se po bëndë një muze e dirama dhe një kosisht. Aeroport. Ishte mërzitur po e bënde për kujnët e diramës që toshtë e mështes një diramën dhe po bënde aeroport. Pra, po bënde loj kundër e diramas. kjo ishte logika. Në një ko që marrëdhenjët e me Vucicin kanë qenë shumë herë më të fuqishme se me gjdo lider tjetër. Nuk kam marrëdhenjët, nuk kam folur kote fundit. Po, unë për po ju them që ka mardhen dhe ka strategji që shqiptarët të rinj, që Vucici dhe Zaevi, tregojnë se për këtë duhet votuar në Shqipëri, nga pikpare interesit të në komptarë, është, do dhënë, egzagjeri me i madhë që ka ndotë në njërën politikë. Ju e lecua për... deklaratën e Vucic si mbështetje për Edi Rama? Absolutisht që po. Po, Edi Rama e kuptonë si shdo. Unë, kur a i thotë që... Po, ka dhe një piesë që ba... kanë lecuar edhe si një lojë, ndoshta mbështetje dhe propozitën? Të Vucic? Po. Po, ka pasu i mardhen dhe tani opozitave Vucic? Edi Rama ka qënë, do të thënë, Edi Rama ka pas të bënjit e kompani Lobingu dhe mardhën një shtetë bashkuarët e Amerikës. Edi Rama dhe Vucic i bënë planin për ndushim në kufive, apo jo? Pra të gjitha të, jo, të qojnë... Jo, a i mohoj këtë, me qënë se keni ndjekur intervjisën... Kush ta... Rama ka mohoj këtë, po, po mirë atër referoj një deklaratave të drejtuze politikë të Kosovës. Që kur ka ardhur Edi Rama në, në pushtet... Ska si referohem deklaratave të drejtuse politikë Kosovës, ku se... kisha kryeministrin këtu dhe tha nuk e miru, kam... Ska një marveshë të tjilë dhe që nuk kam qënë kjesë. Kryeministri Shqiptar nuk ndalonë së Nga më gjithë dërndar, shan, gënjen, këtë ka... Dhe të vërtetat i thonë politikanët pjese... në Kosovë? Po pa dyshim, sepse ata kanë qenë pjesë e preokupim për okupim, pra dhe që po bënde Edi Rama. Po. Edi Rama ka dashë në dyshim në kufive, bile se ka ofruar edhe në po Shtete Bashkuat Amerikës në i mardënje. Sepse është deklaruar qertësisht nga përfajsuas të lartë politikë Kosovës. Nuk me ndojë që krivinisi Kosovës ka në interes gjinjej për krivinisi shqiptarë, apo jo? dhe dim edhe zhvillime cilat kanë bëjnë në shtetë bashkuarat Amerikës dhe mardhen që janë ndërtuar pikërish për këtë qështje. Si një nga momenet më të vështirat historison politike, por ajo që kanë dodor, dhe letë bjëm dhe akord bashkë, mm -hmm. de faktorizimi i faktori shqiptarë në rajon, i shqiptarë në rajon, kanë dodor që kur ka ardhur Raman Qeverisi. Sepse, po jam Këpër marrë me rama. Këpër de faktorizim? De faktorizim në pikpamit për... Që Kosova në, në shkoj një marveshje në shpine barë në pikpa, ja, po, ja, po, ja, me ja, kërishtë Trumpin dhe tyrë. Ja, të jam marmer. Se dolem nga fushatë nga ja, jo, tema, po jam dakor, dakor, dakor. dhe akor të abim dhe këtë bise. Do të abim dhe këtë bise, atërë po, po i me rrath. Uh Ndërrujë -huh. e NATO-së Kosovë, pavarësi e Kosovës, vizita presidentit Bush për pavarësi e Kosovës, Shqipëria e NATO, Shqipëria liberalizoj vizat, Shqiptarë në në marveshin e orit arritën drejtën shtetë formuse, Shqiptarë në në një kuadrët integrim të Europian ishin pjesë do të nërëndësishme procesit kurse sa ka ardhur Edi Rama ka vetëm një përçarje faktorë shqiptar. Ju thoni për marrëveshjen që u bën në shpinën e Bardh, pozitive që pati një angazhim, por as pak thelbësor që ti shërben në interesave të Kosovës në atë pikpamje. E di kush fitoi në Sërbi, në atë moment. Kush nuk ishte hyrë në shpinën e Bardh? Kosova dhe Shqipëria? Në shpinën e Bardh nuk ishte hyrë Serbia apo jo? Pra ishte një qasje që u bë dhe favorizojnë qik më tepër interesin e Sërbis. Biles, po t'ju them, në qasit politike dhe elektorale, Sërbët në zjetë e funit kanë qenë shumë afër shpiz barë se që kanë qenë shqiptarë. A që afer sa Biden, sa po u zjoth në shpiz barë, mm. di kërkoj vucit një pavarësi në Kosovës? Po flasë për administratën për parë. Po, e njëta linjer po, se nuk ndonë jo, politika, politika... Jo, e keni gabim. Po nuk ndonë politika, e që do, jo e njëni mirë politikë një ashtë. Jo, ja po ju themë edhe njerë. Sepse kam punuar për atë, dhe jam shumë i ndjeshëm ka shi zhvillimin që politike në rajon e Balkanit, të influencave të këshia në shqiptare, ruse, kineze, edhe këto që pëndodhin, dhe po mm -hmm. ju theme një gjë, që Biden i ka mba një qëndrim të prerë kundër asaj marveshje, duke qenë kandidat president, dhe ka zhvilluar një politikë të drejt për drejt në raport me Sërbin, dhe Sërbia ka kon konsideruar si kundështar të vetin Biden, jo si partner në këtë mardhëni.